Përshëndetje, çfarë bëna tani? Mirë, mirë se erdhët edhe me një video në All in One Media KS. Këtu jena për momentin me një fushë futbollit edhe kena me lojt futboll. Zi me lojt futboll, po nejse. Këtu e kena Isën edhe i kem. Jo, përshëndetje. Gjosh lojtar të fortë këtu. Tajemit. Përshëndetje, jeni mirë. Diçka për Mitrovicën? Ja, për Mamushën. Okej, okay, kështu që sot çka kena me bë, sot kena me bë një crossbar challenge. Kena mundon dy tima. Një tim, po me konë si liderun këtu, apetin, edhe pse s'di me lytë prapë se prapë unë e komu bo lider. Në timin tim une është Isa. Kupish. Kështu që Isa versus Adem Boba, Adem Baba Adem. Okej, okay, kena me lytë crossbar challenge, motherfucker. Okej, okay, djem, tashti për me zgjith timin njere kena me bo gurë letër gërshër. Okej, okay, t'janisim, hajde. Njo, dy, tri. T'janisa une. Zgjith, hajde. Hajde, hajde që kjo me mu. Zgjith tashti, hajde shpejt. Hajde ti me mu. Mropa. Hajde ti me mu. Ti me mu, e mos shkyr iq. Hajde ta shpet me kërë ke shumë se aroma. Me këta, okej, okay, mirë jena që. Timi numër një, timi numër dy. Numër një, numër dy. A mi mujt këta? Jo. Që ashtu? A mi mujt ma jo. Qysh? A me ti anina. Ti e sa anina. Ndaj, pikë të shqitën së në roke. Pikë. Jo, jo, unë i pari, ku për një të shti? E, a janë një sëma? Një. Jo, kjo së për mu. Hajde, i së shti. Hajde të shokë, roke, roke, plas, roke, roke, plas, roke. E roke, pasha roke, e roke. Kili e roke, kili e roke. I jami, i jami. I jami, që kuj, me mu u kërë. Një me zero për ju. Një me zero, hajde. O, ku, ku. Aaaa, pas këmi me fitu në otoj. Dhe për kur shumë të shumë të shumë të shumë të shumë të shumë. E që pashër prokë me. Ta të jatë të shumë, ta të rokë, pashë prokë. Hajde! Miro! Vë e fëtë pa ke prejka mënër. Sa, nëjtë të zbori. Nëjtë të zbori. Ha? Të zbori o nëjtë. A një të shumë një zero jena, pas për prokë. Hajde, grët! Po, none! Istu fituje na pop! Hajde, ta shumë shkër me mura dhe tje, ta po! Hajde! Hajde, shokin! Pjutna, hajde! Pjutna, roke! Për pak, miro! Ta shumë shumë! Muroko, më sroka nena. Dresa. Vetë të dojmë, dresa me dhe. Tre, kështë rokë, tre. Dere në tre. Dere në tre. Pes, pes, ma shumë pes. Pes, gjosh. A, dajte, dhe i pes. Hajde, bismillah. Dhe po ma të shumër. Kamata mund qip. Qe i gjosë, mund faj una. Ta vjela sopi, po një ka më mërë. Në ma intereson të dhe ti, pa pa dalë. Fërë i më bërë. Roke, e roke. Thank you.
Dajo, herrake! I synjovjen! Maserati, Maserati dhe me Antoni, ti shëkon me mu roke. Jo, mu! Ja, da të shëkon me fitu. Ista, sa shëkon me fitu në do? Ta dhe njoj i ki! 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 Hajde shumë, kjut në roke. Hajde, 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 që shëkemin, pi, që shëkemin? Levar! Roke, levar! Roke, levar! Roke! Ista kërta se kam e pito! Roke! Akrona, Roke! Akrona, Roke! Roke! Ka lidhje që s'to fër? I, s'to fër, ja! Fitum? Revansh! Fitum, kush ke me mu, hajde! E që qofi! Hajde! Bravo! Ani njo me njo, mëzosh! Dhe që në ti! Qa? Okej, kështu që është përse që ka bëqy që kjo video të po komentirë që ka me thonë, si doni me po adhë nëjësën tjetër, si që kjo kështu i lirish mundi me komentu poshtë, adhë po, nësi s'na keni bërë subscribe, direkt vona një subscribe, adhë mos i bërë shumë dorë nga shtu se së minë gjëzot zoni. Nëse s'na keni bërë subscribe, direkt bërë një subscribe edhe në shihëm një video të tjera në All in One Media. Stay tuned se shumë video të borë da kanë në orë. Ju du shumë. Ciao, ciao.